E para, fjala reform është fjala e madhe. Mm-hmm. Dhe për të shkuar një reform zgjedhore, pa diskutim që duhet një konsensus edhe duhen votat, sepse e imponon dhe kushetuta që kërkon shumit cilësuar me 84. Po kryeministri do t'i gjejmë votën. Por, s'ka rëndësi, të vim të bëjmë të majmë rrata, që të kuptoj edhe publiku që ku jemi sot. Por, gjykata kushtetuese nuk ka imponuar reformë zgjedhore. Jo, po një korrigjim. Që duhet jemi qartë. Një korrigjim. Gjykata kushtetuese ka kanceluar, që do thoni kështu, ka zhbër një formulë caktuar që përcaktuam ne me ligj si rezultat apo si imponim i kushtetutës për ta bërë, për të ndarë mandatet dhe për të krijuar këtë raportin midis votës hapur edhe votës të paracaktuar. Pra, ama keni një tani, qëndrim publik të zotit Celibashit, komisionerit, tani, një minut, cili thot, ta mbaroj. Të gjëja duhet korrigjuar, duhet votuar në parlament, ndryshe s'bëjmë dot zgjedhje. Po kështu thot zotit Celibashit. Po ai është përgjegjës për zgjedhjet. Është përgjegjës për zgjedhjet, por nuk është ai interpretuesi i fundit i kushtetutës. Cili është? Asë gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese është gjithmonë, nuk ka rëndësi. Dhe sot, po e ka bërë gjykata kushtetuese. Jo, gjykata kushtetuese ka thënë që kjo formula nuk bën. Po. Por ama ne kemi në kushtetut parimin e listave të hapura. I cili mund zbatohet drejt për drejt në zgjedhje politike. Drejt për drejt e pamë në qartë. Në, jo, 2021 funksionoi formula që ne përcaktuam me ligj, të cilën shfuqizoi mas zgjedhjeve gjykata kushtetuese. Tani nuk e kemi këtë formulë. Kështu që kemi, por kemi parimin kushtetues, listat e hapura. Kështu që asnjëherë nuk ngelet në vakum. Pra, kodi zgjedhor është i zbatueshëm sot. Pra ju thoni se është një opinion zgjedhje dhe pa një temi ndjes, po e përdorën kuptimin edhe pa një, reform të korrigjuar apo një unë mendoj që sot unë mendoj, po kjo është çështje pastaj që do interpretohet edhe nga jurist kushtetues edhe nga Zoti Celibashi i ka dhënë një opinion të tij lidhe me këtë çështje. Ka thënë nuk bëjmë dot zgjedhje. Ka dhënë një pa u bërë korrigjime të kotë që ka sugjeruar gjykata kushtetuese. Ka dhënë një sigurisht ka dhënë një opinion të tij, se është opinion, se s'merr vendime për këto gjëra. Ai është opinioni i gjykatës. S'ka rëndësi po, komisioni i zgjedhjeve është pa diskutim. Dhe thon këtë, ne jemi gati atje për të bërë një formulë. Natyrisht. Tashi, si mund ta detyroj unë një kundërshtar politik që tulet me zorë dhe të votoj? Se detyroj dot apo jo? Se s'ka mekanizëm. Më thoni si kush është mekanizmi? Është drejtë. Kështu që por ama jeni mund ta dëgjoni. Por ama Shqipëria s'mund të rri. Mund t'i pranoni ndonjë nga kërkesat që ai ka? Mirë, se s'ka nuk ai ka kërkesa, sepse mendon ai edhe ne kemi kërkesat tona. Dhe ne kemi kërkesat tona në lidhje me sistemin zgjedhor. Edhe ne kemi kërkesat tona. Për çfarë do themi ne? Pranohet ti kërkesat tona, edhe hajde voto kërkesat tona. Pra, ky është një oreks politik, një force politike, që është tjetër gjë. Ne flasim për zhvillimin e zgjedhjeve të ardhshme me një kod që është fuqi. Por që ka një moment zbrasie në lidhje me formulën e llogaritës e cila është caktuar me ligj. Kjo ta mbushin këtë zbrasin. Kjo zbrasin mbush kushtetuta, sepse kushtetuta ka caktuar parimin e listës hapur. Dhe ka pastaj mënyra të cilat pa diskutim do zhvillohen në kohën e caktuar, edhe në momentin e caktuar nëse do duhet të zhvillohen, por një gjë tjetër e sigurt, Shqipëria nuk mund ngelet pa zgjedhje. Dhe Shqipëria nuk mund ngelet pa bërë një vetëm ka përshtime që të shmangë një milion një proces zgjedhor ku ligji Zoti Rama në paralajmërimin e tij se duhet të jemi qartë janarit ishte i qartë ne tha do të gjejmë 84 votat në momentin që s'ka nevojë për të bërë një ndryshim të reformës atëherë për çfarë do 84 votat ore ne 84 votat po i gjetëm ne sigurisht që e zgjidhim ngjyrën pra ngjyrën kushtetues. Në politikë ne prandaj jemi që të japim zgjidhje. Edhe të bëjmë përpjekje për të dhënë zgjidhje, edhe për të zbatuar edhe qoftë edhe vendimet e kushtetuese, qoftë edhe ligjin zgjedhor. Nuk diskutohet kjo, por ky është proces politik. Unë po flas në parim këtë gjë. Domethënë ta kuptoj mirë dhe publiku, meqë edhe pyetjet ma bëhet drejt për drejt në lidhje me këtë gjë, me vendimin e gjykatës kushtetuese. Kjo për sa i përket Hersit. Për sa i përket votës së emigrantëve,
ajo është një çështje pastaj që ajo do një vullnet politik. Dhe ne e kemi formulën tonë, e kemi bërë të qartë se si shkohet drejt votës, për sigurimit votës emigrantëve, të votojnë atje ku ata janë rezident, sigurisht na duhet, me post, na duhet po, me post, me një regjistër që krijohet, me deklarimin e vetë personave që janë rezident në vende jashtë Shqipërisë, pra në shtetet tjera jashtë Shqipërisë, krijohet regjistri i këtyre personave, dhe këta persona që janë ke ky regjistër, me një adresë të caktuar, të deklaruar, të verifikuar në vendet e tjera, këta persona janë dhe votojnë me post dhe i qohet me post kuj, si që ka se kjo është sistem. Ku vjen? Vjen Shqipëri? Jo, jo, posta, do pra, posta... Vota e tyre me post vjen Shqipëri, numërojtë këtu. Po, si që bëtë, e ka pothuajse gjithë vendet të si sistem. Kjo nuk është një gjë që kemi shpik ne. Kjo është një, kjo e përdori, e përdori Amerika, e përdori Italia, e përdori Gjermania, e përdori Kosova, e përdori, pra, e përdorin gjërësisht, si, dhe këtu ka nevoj një për vullnetin politik që hajde ta bëjmë këtë gjë. Që ju se kemi treguar që e keni dy, më vërtet. Ne e kemi treguar, sepse ne e kemi gati, e kemi shkruar edhe për te modestis, e kam shkruar që në 2018 me Orit Bylyk Bashkin, kur kemi pasur. Jo, e kemi shkruar si ide. Edhe si akt, nëse do ta quanim kështu, për gati për të miratu. Por nuk është miratuar sepse do vullnetin politik, pra, kjo që tham. Pra duhet vullneti politik një, duhet dhe kjo infrastruktura, duhet dhe pjesëmarrja e vetë njerëzve, pra emigrantëve, të cilët deklarojnë edhe të krijohet ky regjistri i shtetasve që jetojnë, janë rezident, janë shtetas shqiptar, në regjistrin e civil të shtetas shqiptar, por që janë rezident në vende të tjera. Dhe ky regjistër nuk krijohet vetëm për zgjedh. Ky regjistër do jetë për shumë gjëra pastaj në raport me të drejtat dhe detyrimet që kanë me shtetin shqiptar. Pra, te kjo pika, unë kam qenë gjithmonë favorabël. Që ajo është atje, ne jemi shumë qartë. Gjithatë kur folet për drejtat e detyrimet, zakonisht vende vendet perëndimore janë të ndarë tek çështja e votës së emigrantëve. Nuk është se janë gjithë dakord. Për shembull ka pasur raste si në Itali, nëse ju kujtohet, besoj ju kujtohet 2007, nëse zgaboj zgjedhjet e Italisë ku Berlusconi fitoi zgjedhjet, por pastaj erdhën votat e italianëve venezuelës dhe përmbysën rezultatin në Senat. Dhe pastaj u nisi diskutimi nëse këta italianë kanë apo jo të drejtë vendosur për fatet e Italisë. Pse? Për shembull në Britaninë e Madhe, një person që jeton jashtë, që quhet expatriate, po. Ai ka pasaport britanike, por për shkak se ai nuk paguan taksa, pra prandaj ja jeton jashtë dhe nuk paguan taksa, për këtë arsye ai nuk voton dot. Pse? Sepse nuk paguan taksa në vendin ku ai jeton. Sigurisht situata është shikë më komplekse tek ne, është më komplekse. Ai jeton me remitancat e tjera. Eksakt, pra. Domethënë ne kemi realitet tjetër në raport me emigrantët. Emigrantët janë kontribus shumë të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare. Kështu që janë një nga kontributet kryesor madje të ekonomisë. Jo, janë kryesor. Nuk thash janë kryesor. Janë të dytë. Janë të rëndësishëm, janë shumë të rëndësishëm. Kështu që ne s'mund t'i mohojmë atyre të drejtën që ata të zgjedhin apo të duan, të preferojnë qeverinë që duan apo forcën politike. Atëherë kam shumë dashkë universitet. Kam vetëm një pyetje për këtë. Ju thatë se nuk ka vullnet politik. Nga opozita. Nga opozita. Ndërkohë që ata thonë se e kanë vullnetin. Po gjithsesi, çfarë vullneti ka mos okol ku njëri i bie gozhës, tjetri bie për me këtë të flasësh atje, se këtu është problemi. Se ky është problemi i madh dhe më besohesh vërtet problem. Do flasë sepse pak... vjen njëri me një draft. E sjell para se tulet në tryezën e bashkëkryesimit ku është vetë bashkëkryetar. E sjell me post një draft. Ky është drafti on dhe pikë. Ja sjell vetes vetë me post. Ja sjell aty ku vën. Pastaj thotë jo po hajde të bëjmë. Pastaj këto tjetër çon thotë jo po ai nuk është përfaqësuesi on. Ne kemi variantin ton. Ne duam që të marrim bashkë. Pikërisht. Atëherë pyeta ime me këtë lidhje. Bipartizan llokun e komisionit. Atëherë ku zoti Rama sjellim edhe ata janë që janë kundërshtim me draftin e tyre. Ne gjejmë 84 votat. Pse nuk i gjeni 84 votat dhe i thoni shqiptarëve sot po? Ne o t'i gjem 84 votat dhe o t'a bëjmë votën e emigrantëve. Ne, ta thash, janë... Se kjo është pasaj, pshies pas... Jo, jo, për ne jemi gati, nuk ka rëndësi. Pas lullit edhe pas... Nuk ka rëndësi, pra. Po për një batut me të dy. Po pra, por... Pra ne thash, e para është vullneti,
A ne thash janë dy kushte të rëndësishme për votën e emigrant. E dyta është regjistri. E zem nuk e kemi. Një minut pra, një minut. Pra, kur them vullneti, vota. Po pra vota, nuk e kemi. Pra, nga momenti... Po ju, Rama tha do t'i gjithë. Po pra, po, po. Dhe nga momenti që ne e krijojmë infrastrukturën ligjore për këtë gjë, sigurisht vjen procesi administrativ ku duhet që krijohet regjistri. Po, se duhet... Pra, ne thash janë dy momente të rëndësishme për votën e emigrantëve që duhet janë. Dhe momenti dytë është administrativ. Pa diskutim që do krijohet, por do kone vetë se është një proces që lidhet me vullnetin e njerëzve që duan të marrin pjesë